Mirë, dashur miq, do të vijmë tani me një surprizë. Kemi shkëputur një pjesë nga emisioni Procesi Sportiv dhe e kemi sjell këtu në Portokalli. Por, se cilët do të jenë të ftuarit e këtij emisioni dhe cila do të jetë tema që do të debatohet, unë do të ftoj këtu tani drejtuesen e Procesit Sportiv, Marina Vjolla. Se vjen Marina. Gjeta, një mbrava. Faleminderit. Për Marinën në sera e parë që vjen në Portokalli. Hera e parë. Të gjithë janë kurioz Marina të dinë se çdo të bëhet sonte në emisionin tënd. Jo, pra. Ndaj na shuaj kuriozitetin sa më shpejt. Skena për ty. Faleminderit. Një mbrëma të nderuar teleshikues, jemi këtu pra në Procesin Sportiv Portokalli për të diskutuar mbi futbollin. Sot do të kemi të ftuar presidentin Melamin Berati, trajnerin Venedik Stavaleci, si dhe futbollistin ardhur kohë të fundit në Shqipëri, është nga Mozambiku, Hasan Jamal Masar Drumba. Mirë se të gjetë Manushe. Dhe... Nuk ka Manushi, a Romina. Po e ti e presor, po për respekt i thrasë në bje emre. No, no, Marina. Mariana la fala. Atëre, që të sqarohemi, unë jam Marina Vjolla. Mi jep çik këtu ti janë të gozët të ran këto ti shpirti. Jo, nuk janë të mia. Nuk janë të tuat? Jo. Oh, do janë të mia, pastaj zim sa kemi, nuk dim sa kemi. Lek për të tërës bet lafer. Okej, atëre, Marina Vjolla. Un vozigon Lulja. Ole, ule këte se na fëlliqi, ere, ule, ara. Ume, me mbjemi, ti vjota u lune. Ule, ere, se na fëlliqi, ere, presto, qatë në shumë. Qa me bama, nuk ka pane jere varza bionde pjafer. E me përgjë shumë varza barë. Ule, e kres. Qa të bëjmë, qa përën, qa përën. Ona duje, ona duje, ona duje. O preso, po qa duje thua ti i kusyri fare ti thua duje. Mos e duje. O shoj që ka një kesh kuptim, a? Jo, ne shiko, ne përveç se jemi shumë të lidhur, jemi dhe qikquna të bredhur, në shuti marina. Dhe e kam fjallën nga ana financiarisht, pra ndaj këtë ndodhin dhe mos keq kuptime. Okej, kuptoj, atëherë ne do vijem direkt me pyetjen e parë. Pa tjetër. Për ju president, si mendoni, marrja e futbollistëve të huaj do të ndikojë në rritjen e cilësisë të futbollit shqiptar? Kush unë ara? Po pa tjetër. Me mua të tëmë. Shiko, una e kam thënë edhe më parë, me një lafe kam deklamuar, në një konfidencë për shtypje, që ekipi im do jetë si mirë me kismet sotit. Urojmë. Më këpëton? Zbet latë, nuk bet latë. Unë para se të vija këtu, vendosa të të merja lule, pas taj thash jo lule, më mirë 100 euro. Se lule s'nuk jepen lule, lule për të tërëra! Zbet latë. Okej, atëhere, shumë falim derit për dhuratën. Zbet latë. Unë po e marë, të lutëm drumba, më dafrosh pa? Qore se të kërkon kotë, tërëra! Këtë dhurat do duja e tja jepja këti lullës që kejnë me vete. Jo, shiko. Nga presidenti Bujarësht. Unë hajbuk. Ta jep gotë. Ullu, ta jep gotë sa me shpit më mori 100 euro shinara, preso. Sja me bama, vete ke fajnë. Se javune mi emrin lullja, e bane shqiptar, javune... Sja me ba unë që e ka me emrin Venedik, dhuj. Qa do dhe ti 100 euro ta njera? Mës 150, se mës me mi dha. Jemi të lirë. Okej, tra njerë. Për më falë varze dashtun se ka një këtë skuptim. Dakor. Si me ndoni për kampionate shqiptarë këtë bitë? Kush unë ara? Më falë tra njeri. Tra njerë, pore, fole për sonë. Si, pra, ati që adishta me thonë, unë në fakt ndjek ma shumë kampionatin italianë.
Pra ndje ki serin A. Qofse po ta marim me krahasu serin A me kampionati shqiptari futbolit, unë menoj që kampionati shqiptari futbolit që ndrën shumë më nalt se seria A. Zvetua. Dhe kjo për arsye sepse ne kemi një shumë të civilizume, shumë të kulturume me një tifozeri super të mrekullume, të kulturume, të edukume. Po kështu, faleminderit. Zvetua, nuk zvetua. Po kështu kemi dhe neshjet patrukume dhe kjo përmerit të arbitrave tanë si janë të nivellit botnor dhe unë me vjen keq që këta arbitra që drejtojnë futbolin shqiptar mos drejtojnë dhe basketbolin, volejbolin, handbolin, pimpangolin, ere, tanë tjerat. Zbetla, zbetla. Dhe kjo përmerit FSHF-s. Se foli për mua, ara. Po, prea si që po thosha një merit madhe ka dhe presidenti, ja, imi dheruar. Ja, po s'nevoja, s'nevoja. S'nevoja. Presidenti imi dheruar Melamin Berati, i cili ka sakrifiku dhe ka investu në këtë sport këtë ma gjek. Do më lejonit ju që jeni trajneri i parë që lavdrojnë në këtë mënyrë presidentin. Jo pa çakrytë nancë, jo se a ky këtu, po jo. A e vërtet. Jo. Ose është jo kramari? Jo, jo, jo se jam unë këtu, po të themi realistin tani. E ke parasysh se ne jemi shumë të lidhur, në përgjithsinë kemi... Oh? Mos është e jote kjo? Jo, jo, jo. Mere se është makine e mirë, mere. Mere se është makine e mirë, makina për të tërë, ere. Betua, betua. Vërtet, shumë falinderit për dhuratën. Më vjen keq. Shumë pa mund t'ishte njerë t'lutam. Gjullë? Pa, pa tjetër ju. Po ku shunër e të qohër e se të kërkon gotë, Sara. Kini kujdes të ndërruar shikues, pasi vëtëm në një emision live, ndodhë që presidentit të dhuroj një makinë. Shiko, unë t'a dhash të futbolistit. Makinën e gëzofqë. Unë duje, unë duje, unë duje. Ma lisë këtare se na fëlli që fa, po pëse unë ta... E shëkëshu... Më mori makinën e preso. Qa me ba ma makina për tani tash? Qa do dhe ti makinë ta njera? I me të qikletë, kur daj se jemi në televizorin. Vjoj me drumban, të lutëm thoni, a i përqyën do pak tu, asë për jo duke. Vë, zhivuja, makina bukur, makina bukur. E grec nuk ato të pytë për makinën e për 100 eurot, po të pytë si për duket Shqipnia presidenti në atë tjare. Zhivu bukur, makina... Por e normale, re, është normale që i përqet Shqipria, re, me gjitho gjera që mërë... Se shiko, Mozambiku me Shqiprin janë aty, e kam fjallën nga ana ekonomisto-socialiste, po këpëson? Kështu që ne jemi shumë të, jemi qunat të bredhur, ne mund të bredhim dhe bashkë, pëse jo. Jemi qunat të bredhur. Kë nuk pët hiq për lek i shkretana. Fare, lek për të tërë, rëzbet lafërë. Kujti intereson kjo në fundit gjithë bëjmë diçka për cilën paguemi, por gjesi ju e ka qenë vërtet një gjesë shumë human, ne kemi pasur shumë president të ftuar në studio, por asë një si puna juaj, apo jo profesor? Ashtë du ashtë, në vazhden e atyne që i tha dhe presidenti, unë do deshta me thanë që i baj një përshënetje speciale Bujar Qamilit. Bravo, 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 presto, bravo, presto. Bravo. I cili e kanë altu këngën Shkodrane qytetare, sepse deshta me thanë varz e dashtur dhe nderume, deshta me thanë që Shkodra nuk është një thjesht qytet, Shkodra është një qytetrim. Bravo. Një qytetrim i cili ka pas lidhje në herët e vjetra me Veneti. Që deshta, lënë marë qa me të pytë. Më falë, cila ishte pytja? Po për mua ishte pytja, për mua! Po, atë deshta me thanë me falenderu presidentin tim. Ja, ma pas është nevojë. Melamin Berati, i cili ka sakrifiku dhe shpine vetë me na strehuna, me na ushqy, me na majtë, me na veshmath, neve dhe familje tona dhe familjen e këti që ashtë veçanërisht në Mozambik. Habitën edhe shpinë ju keni sakrifikuar për futbolistat? Moj shpi për të tërë, thashme, dhoma për të tërë me zbet, lavme. O për qatë kodë, ure. Nuk me besonë ki mua. Urdhëro, meri, urdhëro. Ja, ja, nuk besoj që... Meri, tre kate, dy papa fingo, dy papa banjo, dy papa garajde. Meri, shpi për të tërë. Bet laf. Ka dhe i di papagaj. Ore papagaj për të tërë, thashëra. Po, vërtet, shumë faleminderit. Bet laf. Edhe një e për e rëtë fundit, qohë drumba dhe ajte pak lutar. Qohëre se të kërkon gotë, zare. Gushunëre. Po, gushunëre. Qohë.
Atere, të ndëruar shikues, pra surprizat nuk kanë të mbaruar as njerë një emision live. Kanë, jo, nuk kanë. Presidenti po i dhuron live një shtëpi me 3 kata dhe 2 babafinko futbolistit. Urdhëroni drumba. Po, kuraj buk, kuraj buk. Ta hangër drejqi i shpirtin ta tjesi ngopi i herë. Mos u ngopë si shala. I 100 euro i more, maqinën e more, shpime more. Hala buk do me hangër drejqi. Ashtë normale. Atëhere, për para se të mbyllim misionin, u përcjell drumban. Ku vajti kërë? Ku vajti kërë, presa? Kiku me fut plaçkat mren. Qa plaçka, shere? Mori shpi kërë? Mori shpi, da, mam. Qa shpi e mori? Kure mori kërë? Pa i dheve qelësa the shpi për tanë, ma. Shpi në time, ra? Pa shpi në tate ku shpi në time, ra? Po ku më sëllë ti në festival televiziva, po në kazinore? Qa me ba une, ma.